edhe ka shku me 23 korek, edhe 15-19 ka dal prej shpije. Një shok i Ismailit të regon që e kum pa një shitore, edhe në fshatën, edhe... Në ribar? Të ribarit, ofë ribarit, mande, për të rëvës, një fshatë. Unë i thash, a, ki më këthy, tha po këthy në mramje. Unë më nduva, thash se me fmi pak fështirë, i kishëm policinë ofër shëmë, edhe i kisha një farë loj frike që veç me dëthmin e për të mramje nuk është. Po, ne jemi interesu mas një javë veç konatit, tani me konatin mas 10 dite kemi shku, e kemi taku fitimin, fitim Selimin, kemi bisedu si shak që e ka pas, thjesht asë një informacion së ne i ka dhonë.